Përshëndetje të dashur qytetarë. Qytetar europian, të cilët po tregoni sot vlera europiane që jeni ngritur për të drejtat tuaja, për dinjitetin, për veten tuaj, për familjen tuaj. Por që politika dhe kjo qeveri nuk ju lejo të futeni në familjen e madhe europiane. Sot është një ditë jashtëzakonisht e bukur tek ju sheju këtu, por është aq e dhimbshme që ne sot në vitin 2022 ngrihemi për pagën minimale, për shtresën mesatare, për minimumin jetik, të cilët jemi të dënuar ta vuajmë ndryshe nga gjithë pjesa tjetër e Europës. Ne sot këtu jemi, përfaqësojmë të gjithë ne këtu sot, përfaqësojmë të gjithë ata qytetarë që sot nuk kanë mundur të dalin këtu, sepse rrezikojnë vendin e tyre të punës, sepse ka njerëz të mes nesh që na ruajnë dhe na shikojnë për ta bërë javës tjetër atë biografinë që kemi marrë pjesë në një protestë paqësorë, në një protestë për të drejtat tona, për familjet tona dhe për fëmijët tanë. Ne sot këtu jemi për të gjithë ata shqiptarë, të cilët janë detyruar të largohen nga shtëpitë tona, për fëmijët tanë që na kanë ikur, për të gjithë ata shqiptarë të cilët sot kanë marrë rrugën e mërgimit pikërisht prej kushteve të pamundura për të ndërtuar një jetë këtu. Ne sot këtu i bëjmë thirrje dhe do flasim dhe në emër të gjithë qytetarëve të Shqipërisë që janë në qytete të ndryshme dhe nuk kanë mundur të vinë dot këtu. Një duar trokitje të fortë për qytetin e Sarandës. Një duar trokitje për qytetin e Florës. Po shpresoj që bëhet pjesë qyteti im i dashur Elbasani. I cili në këtë prag të ditës së verës, sigurisht sofrat, tavolinat e tyre do të jenë më të vrafra se kurrë. Ju e dini që kokra e bollakume si vjet, mos shpresoni ju në Tiranë të merrni nga ne, sepse ka shkuar 1500 lekë si asnjëherë tjetër. Kështu që i bëj thirrje qytetit e Elbasanit si bashkohet protestës dhe duaj një duaj trokitje për qytetin e Elbasanit. Dhe për të gjithë qytetet e tjera të cilat nuk i përmendim dot. Dhe një duaj trokitje për shqiptarët tanë në mbar botën që na mbajnë ne këtu me të ardhurat e tyre të cilat ne nuk mund dot të kalojmë jetën. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.